edhe këta frajera, qëre, veç qëre qëfar, far jetë e bojnë 7500 euro, a unë e 450 euro i marrë me staj, se i kom 22-23 vjetë përvoj punë. Shka ku me bojnë me këto 450 euro, ma mirë në të nablinë ka një konopë edhe. Se ke zgjedh këtë pankart në protestën e sotme? Po, këtë pankart e kom zgjedh dhe sa unë e punoj, lëndona, nga gjithë shkaja, tu fillu, është një dhe vetë ka ndërtesë sa kote është, nëse më dollë mu të ashtë qëtashtë, në këtë moment, me intervenu në katin e dhejtë. A, thu që farë rëzikë kom dheri lartë. Ka mundësi më mratë gjithë shka, të fillu edhe pistine vetë plaka më rëna që janë në gjithë shkoje. Ka mundësi më mbyllë një derë diku në mësë me dalë me metë edhe vetë. Edhe këta frajera, qëre, veç qëre që farë jetë e bojnë 7500 euro, a unë e 450 euro i marë me stajë. Se i kom 22-23 vjetë përvoj punë, tash i bëjnë 24. E tash nuk përdi vloka e kam sy këta, po nëse këta nuk na përgjigjën, na mu në mësë përgjigjë, se na kim plan B. Unë e personalisht përblasë për veti. Nëse nuk më apin rëzikë shmerijen, edhe në kam e qitu i pi rrugës. Ose në tjeta e që naltë, në të lipë ndim badiava, për pse ku me ju në atëhere? Kur unë e kam jetë në rëziku, ma rëzikë shmerijen nuk kam. Nuk pi kuptoj këta bura kanë nëse lëndona, prap nuk kam sigurim shëndetësor, nuk e di ka e kam e nukta, nëse mu më do një lëndim, sa do si të do me pagu vetë për gjepi tem, së më përgjigjet kërkush. E edhe ka në për shtet, të thonë se na kena mja përmisu kushtet, me zja fiksa, me polisi, me ketë, për nëndodhe kundër ta. Deri sa këta kanë thonë se shporta ju të jetë shumë e modhe e pagesë të vogël, në ndodhe kundër ta. Shporta ju në është shumë e vogël e pagesë shumë e modhe. Para shumë që kom pagu dikur 75 euro, tash më ka bo 150 lo, a rroga është në vend. Shaku me bane me këto 450 euro, ma mirë në të nablinë ka një konopë edhe.